Das më së shpejti, Ami marton Borën dhe Donaldin. Ditën e sotshme Amar Datoska ka qenë ftuar në emisionin Goca dhe Gra në Top Channel. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vajzat kanë zgjedhur të bëjnë një lojë me Amin ku duhet të martojë dy prej çifteve më të përfolura të showbizit. Bëhet fjalë për Donaldin dhe Borën dhe Ledrin me Sarën. Produksioni kishte përgatitur një fotomontazh dhe Ami ka dhënë disa detaje se si do të duket ceremonia e tyre martesore. Përse e përket Borës dhe Donaldit, ajo ka thënë se Borën e shesi një nuse moderne, klasike me një fustan tyli, ndërsa Donaldin me një kostum pak sa më sportiv. Në anën tjetër, Ami parashikon një ceremoni të vogël private në një mal ose kodër, ku pjesëmarrës do të jenë të afërmit e tyre. E po, hajdi shalla e shohim këtë dasmë fikse siç u parashikua, pasi Donaldi të dalë nga shtëpia e Big Brother VIP.